Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Mi mbrëma dhe mirë se po takohemi edhe sonte në emisionin tonë në rruga e ndriçuar. Jemi së bashku si kur çdo të mbrëma në ora 21 drejt për së drejti. Emisionin tonë mund të ndishin e televizionin në RTI dhe në Facebook në faqen zyrtare të hoxhës së nderuar Dr. Shefqet Krasniqi. Edhe sonte me ne në studio është hoxha i nderuar me të cilën do të bisedojnë tema të ndryshme, si edhe hoxha do t'ju përgjigjet pyetjeve tuaja që i keni për të. Hoxhë, assalamu alaikum, e mirë se na jeni. Aleikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Të ndëruar shikuesi, bëjmë dije se linja telefonike hapet nga ky moment. Ju mund të kontaktoni me ne nëpërmjet numrit që është në ekran, duke na telefonuar ose duke i dërguar pyetjet tuaja me mesazh në Viber në të njëjtin numër. Hoxhë, derisa të kemi telefonat, ne po fillojmë leximin e pyetjeve dhe pyetja e parë për sonte thotë: Selam aleikum, a më lejohet mua, jam një vajzë me mbulesët, me studiu fizioterapinë. Problemi thotë është atë që ndodh me Omer edhe me gjininë e kundërt. Por normal kjo ndodh me avret të mbuluar. A lejohet, çka më këshillon hoxha? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Falënderojmë Allahun e madhëruar, salavat dhe selam pejgamberit të bekuar, familjes së tij të nderuar dhe shokëve të tij shumë të respektuar, dhe të gjitha tyre burrave dhe grave të cilët rrugën atij burrë të madh kanë ndjekur dhe kanë pasuar derisa tek sa ditë edhe ata të cilët vijnë pas nesh deri në kiamet. Pastaj fizioterapia është një fushë që i përket mjekësisë e që është shumë e nevojshme për shëndetin e njeriut. Në veçanti pas ardhjes apo depërtimit të kësaj të quaj kulture edhe tek ne në Ballkan, ku njerëzit jenë bërë zëtni të tanë, zëtni jenë bërë. E që kam për qëllim, nuk pënojnë punë fizike, nuk esin kam, nuk levizin, i kanë shumë të kufizuara levizjet. Për deri sa, deri në kohën e luftës, shumë të pakt kanë qenë ata të cilët kanë pas nevoj për fizioterapi, fizioterapeut. Sepse, kanë bërë shtrime, kanë hecor, kanë levizor, kanë punuar, punë fizike, këtë popullë ka punu. Dhe aty janë shtrime, dhe është fizioterapi në veti, s'ka nevojë me shku të mjeku. Tani, ka ndryshuar sistemi jetës, arë këfar luksi ka depërtuar, këfar sefaje, ashtu të quaj, dhe përkrijohen smundje tek njerëzit. E që në fakt, i përket pastaj, fizioterapeutëve për me u lehtësu njerëzve. Nuk po du me zgjatë, por deshta me tregu se është një fushë rëndësishme, shumë rëndësishme, ku themi Zotë më sa lasht pa ta, së kërse pa mjek të tjerë. Nuk mund të themi, apo nuk gëzojmë të themi, se është haram për motrat tona besimtare ta studiojnë këtë fush apo këtë drejtim të mjekësis. Jo. Por, duhet ta ketë parasyshë, motra, se kur këtë që studion këtë fush të mjekësis, se kur se edhe fushat e tjera, duhet ta ketë parasyshë gjatë punës pastaj, qka i lijohet e qka i ndalohet. Pastaj disa gjërat të cilat janë të ndaluara në kushte emergjente bëhen të lejuara, sepse domosdoshmëria e bën ndalesën të lejuar. Për shembull, në cilat do mjeke, çfarë do profesioni qoftë, madje edhe dhëmbëve, çfarë do qoftë, nëse vjen një pacient i cili është llomit ndeshje, rrëzu, larg është mjeku, s'ka mjek, që dhëtë me bo? Dhëtë në mjeku. Tashme nuk qyret cilës gjeni është, nuk qyret cilën pjesë trupit është lëndu, sepse është pyetje jeta e njeri jutë. Pas për themin e për rastet dhe mëzdo shmerisë, por për themin kushte normale, dohet ta di mjeku dhe mjekja,
moshkull dhe femra besimtar, se çka u lejohet, në kushte normale, jo kushte emergjente, kushte normale. Për shembull, dhënia injekcioneve në përmballonte, zakonisht janë motra, femra, por ka të këtë ndonjë moshkull. Tash, nëse moshkullet qëllën në drëm, dhe është në gjelpanë në dorë, dhe vjen një femër, e qka i kushton këtina, thonë për pak, me thirë kolegin e vetë, hajde e penekësin, sepse është femër. Qa i kushton? Asë në gjësë kushton. Asë legjërësht, asë moralisht, asë fetarisht, asë në kohë, asë në lekë, asë kur që. Për kondra zi, i bënë mirë kja, të regën kulturën e tina, fejnë e tina, po edhe raport e tina me njerëz. Pra, qëfar problemi ka këtu? S'ka problemi, ka lehtë këtë në qështë, tamam? Dhe qështja fizioterapis, apo kësaj terapisë në gjatë foshveprimit, motrat duhet të përkujdesen për gjenin femërore, apo të abuj në ushtrimet motrave, djemë të djemëve. Sa se herë, më karamë në këtë funit, më marë me këtë fush, përshka kam pas pak problem për vete, dhe më shdasht me o marë me këtë me mjek të këti drejtimi. Dhe kam parë të dy gjenive mjek. Dhe ku kam pasër hapsirë dhe mundësi, kam këshiluar. Ti e mjek, ku këna mazle, borri mirë, por femrat nuk është në regullë të meji, me i ndjeshe me mja bo terapinë. Dhe përgjigje ka qenë, në shtatë të gjithëve, ashtu është, ne kemi zdo ordinansë, kemi edhe femra, motra, o gruneve të ndo një punëtore, cila a jë mirët me femra. Tama, në regullë ke punë. Kështë që të kryja ta, se ju vynë popullë, që ju vynë familjës tane, edhe është i dare mirë, edhe nga në rrësko të shumë mirë, për nanën tjetër, pas taj tje që vendosë. Kuda që për në më thonë, për në i këto, me kështë me prumë femrat. Eventualisht fëmijët, burrat, dhe që këjnë të djemët. Dhe që artë hoqë, kemi telefonatën e parë për sonë të në linë, e pranojmë. Salam aleikum. Aleikum selam. Por dhe rëni? Ate, kam disa pyetje për hoqën. Po, ju do gjojnë asë bashku me hoqën. Okej, do shta me vetë, është gjyna me bo për shemull filira kështët për një mush rrullat edhe me shkum solario. Që të jam pyetje? Aha, ti jashtë e tëna? Po. Po duket. Ah. Allah i tru. E qartë hoqë? Tama, qartë. Në regullë, falim dhejtë shumë, zotë i truajt. Hjekja e rrudhave të bëjnë në botoks zakonisht. Me një substancë, e cila me injekcion futet dhe fryhet. Kër fryhet, kur azhërohet, hup rrudha, ose e bërë në paracion plastik, kurën dhe të rjeke. Kurën e përmblidhur, e bërë në paracion plastik dhe të rjeke. Për janë të qashtë rrudhë, pastaj, vetë ti u shtërëngohet pastaj edhe duket një 30 vjetë ma i rio se 20 vjetë. Këtë bëjnë, krejtë artisat të bëjnë këto. Krejtë të fjalla, këta që dojnë famë, që vuajnë për famë, nuk dojnë plakor, e bëjnë, moshke dhe femra, shumica t'yne. Kja nuk lejohet fetarisht. Fetarisht kja nuk lejohet. Operacionet plastike, për estetike, për zbukurimin e njeriut, lijohen vetëm në raste shumë të randa. Si për shumë në është rëzua ka deformu hunën, ose hunën vetë është deformuar, ashtu ka lindur dhe ka problem frimarje, ose ka shumë të madhe i pëngën, e që këtë raste dhe randa janë. Për ndryshe operacionet plastike, apo ndërhyret kirurgjike për zbukurim, për estetik, në kushte normale,
Së po thëmë, të jashtëzakonshme, kushte normale. Nuk lejohet. Kushte të jashtëzakonshme, të dërsen është. Për shambull, Allah i ndërru këta bënë halat, që po thëmë këte, po masi jem të operacion plastike, një femër cilë e ka gjoksat shumë të mëdhej. E pëngojnë. E pëngojnë me hecë, e pëngojnë me falë, e pëngojnë me bëpun të shpisë, e pëngojnë, ka del dikon e pëngojnë botërën. Dhe më thonë një jashtëmasjen ekstrem, e pëngojnë. Sikur se nëse huna shumë madhe pëngan, nëse veshë shumë madhe pëngan, ta nuk e ka i problem për më bëdu ki bukur, por mi e letu veti jetën. Mi e letu veti jetën, me kanë me, ose kanë thonë disa lëmët e kanë cekur, nëse duke të shumtuar shumë, dhe së ndelë të dera për njerëzve, ta shpeciu ki fjallurë në eri bullizëm. Po, për thënë bullizëm, ty i bën kemë ditë, na qa bullizëm i korë në kohë të unë. Kësë shpresë ma kona mu që i për thënë, por këta e dinë, na shta që shtu dëhet me thonë. Andaj që ka këtë punë me gjuhë, na ja prenojnë, sepse së shu shë e unja, jo. Për thënë bullizëm, njëri së ndelë për i dere jashtë, të në që mund të ta kesh djallin atje i ka vesh lëpët që vesh të mëdheje, vesh që pashqyre. Djallin kanë zinë jetë në gjënajtë ose qikës. Dhe më thënë ngushtohet jeta. Këtë rast, nuk e bërë në prasen të më bëdë bukur, se të bukur ka falë zëti. Po thjesht me hekë që asë parë bullizmi para njerë që e ledhe njerëzit të gjënajtë. O po mërë traumë, o dërë mërë traumë. Në gjajshëm edhe tek gjokë sa të më dhajë se diqka hunë në madhë, se mi e letu me jetu jetesi, mi e leju, mi e letësu jetesin, se i vjaran jetesin. Se barko, i ka bo shumë i madhë. U ka bo barki shumë i madhë dhe së më bjën se gjdas, së në rënullën, së në mërëfërim, se e ngushtan barku i madhë, i ngushtan organet e trupit, barkut, pastaj diafragmën që është lartë ato që ndonë djoksin për barkut, edhe të jasaj bën presion në që më përpijet, e në rrëdhë zemrën, e në rrëdhë një kalablak komplikime, po? Këtë rast, nuk kemë arësi me thonë njëri të ke haram me për barkin në operacion, një s'ke haram heqë valla, shkë heqë ketë ke barkin, ketë barkin heqë, insha Allah dhe të hështë. Ose sa që pëjek i lukëthën për shambull, pëjek i lukëthën, për mi hek barkon, për mënyrin direkti mi hek lukëthën, për me letu veti i jetën. Apo? Me letu jeti i jetën, sepse ka bo pesh 120, 140, 150 kg, ka njeri i grobur që ka, i rënohet jeta. Ska le gjikë shëriatën e më në ndalu, diqka që ka në avështërësohet jeta, pa te dhe në letësohet me te. Ska legjik. Një për shumica aktyre po bëmë për zbukurin e shumë. Tamam, unë e cekat nësa shemboj që mund t'jen një u dhe dy punë, mas veqa cekja, edhe në për nevoja, kur ka një riu nevoj. Pra, barki shumë i madhë, gjokë sa që shumë të më dha, dhe pëngoj një riu. E pëngoj në te. Kësa rast e i liojt atina me hjek. Ose vesh të më dhej, ose hunë shumë të madhëse. Dërsa thjesht, operacione plastike, apo ndërhyret kirurgjike, në kuptim ma të gjerë, qëfar dhe qofshe, të cilat ndikojnë për të zbukuruar robin, apo robreshen, femrës ato ma shumë tu, të ma shumë vujnë për nuk ka ma të bukura, gratë vujnë ma shumë të sa në moshkët, prej tyre edhe hjekja rodhave është të ndaluar, sepse për i bënë falc për ra njerëzit, për i mashtra njerëzit, është ndaluar e po. Edhe për një pyjtë tjetër e bo një më të rëmduket. A vë që ke kërë? Po. Në rekull hoqë, kemi telefonatën e radhës, e pranojmë. Salamu alikum. Salam alikum. Aleikum salam, urdhërani. Mirë mrama. Mirë mrama dhe për juve. Po të amë i bo një pyjtje për hëvezen, që rëmë shku burrin haqë, ashtë të leju me medalën e. Me për ne bujat një janë. Në regull, hajmë dhe i shumë. Pële, së njave më duke të spjegumë. Së njave kemi pasë këtë të janë. Së njave pa të më ojë, mëslimanë, Allah në gjennet që ohtu me burë tanë. E me familje tanë, e ketë mëslimanë të jara, bëja Allah në gjennet në që ohtu. O Allah, bëna gjëhnemen haram, jara belalim. Jara belalim, jara rahman, jara rahim, jara kerim, jara dhe gjelal, vë likra. Bëna gjëhnemen haram, tanë mëslimanë. Që thunë, La ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah. E besojnë Zotin haq, Islamin haq, Koranin haq,
ditën e kiametit hak, gjenetin gjenemin hak. Punojnë, veprojnë, si mbas fjallet Allahot, fjallet pejgamberit, e dojnë këtë din, e dojnë Allahot, e dojnë gjenetit. E pjesë kësaj dashni është edhe shkure në haqë. Për që shkujnë muslimon të në haqë? Për me ndje malësi? Për jo? Për i badet. Shkujnë haqë sepse duan Allahot. Shkujnë haqë sepse e duan dinin islam. Sepse e ndjenjë obligim dëtyrë për të kryer urdhrat e Zotit, për të plëcu dinin. Për më ngritë sa më lartë të Zotit. Për më ngritë sa më lartë. E haqë, haqë është, për pas që është shtyllë e pestë e fesë. Shtyllë e pestë e fundit. E pestë e fundit, kapuqë, kapela, qatia. Për pas kësaj, haqë është edhe një kurorë, e ameleve të mira, e një koror, e një takballoku, do veçmerije, një koror e përkoshtimit të sinqert, të robit, me dekada. Me dekada, tani jetën ka jetu për hatër të Zotit, dhe me fjallën e Zotit, po tash kulminacioni këti përkoshtimi, kulminacioni kësaj dëveçmërie, kulminacioni i adhorimit i badetit, në kulminacion fund i vëhet korora. Andaj, se kurse, pa dërë në mërin që atë gratë për përpichet, që i vëhet korora a robit, edhe i thuhet, o robie, o robie, krej që a ke bëhë më herët, t'i fshita, t'i pastrova, se kur se kjo fletë e bërë. 60 vjetë, 70 vjetë, 50 vjetë, në 70-80 vjetë. Sa gjënohet? Pa ka njëmi bënditje. Njëri prej ulemavët të selefe, është kujtuar dhe për e lëgarit vetë vetën. E lëgaritja vetë vetës është senet i të parëve të tonë. Pra ta Omeri ka thonë lëgaritën vetë vetën para se të lëgaritën nga dikush tjetër. Pra para se të lëgaritën nga i madhë zëtë ditin i kiametit. Vetë lëgaritja, apo lëgaritja vetë vetës është për qëllim sa jam borë mirën. Letët që përmë thukë të bërë mirë, o letët sa përmë thënë gjinje bërë mirë. Nuk është lëgari sa përmë thënë tjerë i bërë mirë. Po vetë lëgari është vetë, vetë lëgari, vetë. Fjallë, vetë lëgari, vetë vetën të ndë. Sa jam i mirë? Në raport me Zotin ta. A për kry farzët e Zotit kretë? A për i ki harameve të Zotit kretësishtë? Banja një meditim, një vështërim. Mos ka ndonjë haram që jetë e po. Mos i zhytëm për momentin haram. Pas të një të pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam. Sa i të i qënë vend? Sa i dënë së një të pejgamberit aleyhi sallatu wa sallam? Po dinin sa ta, po musliman sa ta. Po në raport të musliman që ishi, a kanë për ti njerëzët hajrë, a kanë shërë, a ju bën njerëzëve mirë, apo keqë, për një bëfsh mirë, a ju bën mirë që ki interesti, a ju bën mirë që ja odën të mirë njerëzëve, ki qefi po mirë, ki qefi po ka ecin, ka punojnë, ka gjallënojnë, ka shkëlqenë, ka ngritën, ka avancohen, këta martohen, këta shumohen, këta ndër të në shpije, këta hinën në shtëpinë në rehe, këta hinën punë, kësë mu të shërohete, kësë riu rritete, kësë shkollohete, këta jenë të ndarë me zvete, bashkohen, këta të dësflasin, pajtojnë, këtë qefë e pa, këtë qefë e pa njerëzit? Lete kam s'kam interes,
Që për Leonën e kam asë kam e në tërë, asë më këthën, asë më këthënaj. Ta shme Leonën e kujtë, a më këthën ti, a asë më këthën ti, a komën si në herë me të arë në dorë, dhe që kam e ta pohajri shumë, pa shkëm ke punë të një, në islam. Zbohen punë kështu, pra punë të bohen, pëse va dhe njërëzve të miren për hatër të zëtit. Pra lëgarit e vetë vetën, për dhe nanën tjetër, sa gjenahi bojna. Ta shkë kë alimi, kë zahidi, asketi, për nalët e pakujtojt, për thëtë, i kam bërë mbi 60 vite. Për nëse gjdo të ditë, i kam bërë vetëm nga një gjëna, edhe të të vokëllë. Herët 60 vite, herët 365 ditë, herët 60 vite, oh, kukë për mu thëtë sa gjëna të pas në bëhënë. Edhe nga frikë i bjetë fëkë, i bjetë fëkë njërë të alivenusit. Për imkateve të mëdha është njeri ju mja bo veti rafsh edhe një mbëllu, mja mënu mja mbëllu veti imkatet. Që ta është bo në imkatet? Ta mëmë në momentin që ti me ndenë se jam mbëlluve veti, ja. Kjo është për hileve të forta të shejtanit. Kjo është për vetpëlqimit. E vetpëlqimit është imkati madhë. Tanë më zdallim për temi, se dhe kështa është të dullim. Por ma se nga cekje haqje në motra. Pra ata që shkojnë haqje, e thash këte, sepse haqje vërtet është gjithë shka është. Haqje e gjithë shka është. E ne shfryzojmë rastin që të avarojmë, të juvarojmë ty në haqjive tonë, rogë të mbarë, ta shkanë më njësë këtë javën që përvjën vështë njësëm, duke lutur të madhe në Allah Azza wa Jall mbi qiellin e shtatat që ku është i madhe Zot, që t'ua lehtësoj këtë rrugë, t'ua lehtësoj kryerjen e farzeve, e vajgjibeve, e seneteve të haqjit, që t'ua lehtësoj adhurimin, ibadetin, e përkushtimin, e tyre gjatër kohës sa qëndrojnë atje, që të apranoj doat e lutjet e cilat i bojnë, dhe të apranoj haqjin e t'i kthej të shtëpit e tyre, të familjarët e tyre, të pastërt nga gjënahet që ish kanë linë dorë nga nanat e tyne. E haqji pranuar, shpërblimi tina është në gjenneti. Kjo është me hadith sahih, o lë haqjil me bror, lejse le hëgjëzahun, illë lë gjenë. Haqji prënuar, gjëzaj është problemi tina, është gjenëniti. Që nën kuptan, se haqji pasë këdhet për i haqjit, nëse në zemë vdekë, nëse ka prënu haqji, edhe në zemë vdekëja pasë të akrynë haqjën, o atje, o rrugës, o në shtëpe, pasë vjenë. Por ende se ka njësën bëjë gjënahë, ende është me qëtët vjetërën. Nëse në zemë dhekja, kë me emrën Allah të drejtë në gjenet. Kë me emrën Allah të drejtë në gjenet. Për atë, kur themi se haqjë është gjithë shka, kur themi se haqjë është korora, adhorime, i badete, përkushtimeve, të robit, që kurse finalizën, atë, lidhen e ti me Allahun e madhruar, dashurin e ti ndaj Allahut, përkushtimin e ti ndaj Zotit. Krejt kja të rëgën se sa vepër e ngritur të Zotit është Haxhilluku, dhe sa shumë e dënë Zotit Haxhillukun. E natyrisht të dënë edhe ta që shkojnë haqë. Për atë, unë për haqë kam me folë, sa të dushë, sa bëhe në zënë qëto. Dhe flasë me shpirë, sepse kam përjetu haqën shumë, dhe më kam marrë malë dhe me shku, së kam qenë që 5 vite, së kam bëhe haqën, Allahu në mëndësovi të nërë shumë, ja Rabbi, se këtë viske kësmet. Për atë, ka në hadisë, se ditën e Arafatit, Allah i madhruar, e që është dita me mire në vetë. Në ka ditë që linë djeli, e përëndan, e që është sigur se dita Arafatit.
Allahu thot me laqeve të ti, paris e lartë të me laqeve, shikon e rap të mi. A rap të ti poshtë në rap tokë, kanë ardhur nga larkë, të pakrehur, të plëhnosur, të raskapitur. O dëshmë juve, me laqet e mija, se kom me i falë këta haxhi, dhe ata që këta për ta kërkojnë falje. Nuk ka ditë që Zoti falë mëkate më shumë se sa ditë në Arafatit. Këtë haxhi, këtë harxhime, këtë lodhe, këtë prekupime, këtë angazhime, po të ishte vetëm Arafati, vetëm Arafati. Dhe tja kështë e vli barra që ranë krejtë. Cikon Ramazan. Krejtë Ramazani. Po vështë natë e kadrit po të ishte. I javlin gjithat mund që e bojnë muslimat. E lërë më të cila natë e ka vlerën e vetë. Edhe në hacët cilë dhe vejpër e ka vlerën e vetë. Ta një motër shkohër të bën me dalë pa asë një problem. Nuk ke kur farë ndale se me shku ku të dëqyft. Nuk ka ndale se pëse shkanë burë në haqë, gruja me nejtë në shpe. Nuk ka ndale se. Gruja në shpe, shpe rënë, por kore në vuja me dalë, delë. E që arë të hoqë, ma tërë të ndërruar shikohë se shkoha për një pauz të shkurëtër për të rikëtyre në pjesën e dytë e misionit. Ju që ndërënim dhe. Të ndërruar shikues, jemi në pjesën e dytë të emisionit Rruga e Ndriçuar dhe linja telefonike vazhdon të jetë e hapur për ju. Regjia na bën të ditur se kemi telefonat në pritje. E inkuadrojmë. Selam aleikum. Selam aleikum, apo dëgjohemi? Alo? Aleikum selam, urdhëroni. Po dëgjohuni me vështirësi? Urdhërani, kemi problem me telefonatën, telefonata hoqë nga u shkopot, ne po fillojmë hoqë, bisedojmë pak lidhur me një rast që nga ka shqetsu sët, banorët e fshatit Shkabaj kanë fillu ndërtimin një gjamije, Shkaku që sa vite presin lejen nga komuna, për komuna nuk ja jep lejen për ndërtimin e gjamisë, ata kanë filluar ndërtimin e saj në një tokë që mendohet që është ATK-s, pra tokë e shtetit. Mirë po, komuna leqë nuk i kanë dhe në leje, madje sot ka dalër e ta rënoj gjamin. Banorët e fshatët janë dalën në mbrojtje të gjamis dhe kanë mbrojtër me vetë trupat e tyre dhe ka ndodhë që është janë tensionuar edhe mardhënjit me saj dhe policisë dhe inspektorëve. Që ka më ndonë hoxha se besoj që interesën kjo gjë dhe shikuesve tonë? Nuk përdysha që ata kanë qenë sëtë, se kanë qenë nga zhënë në punë të mija, që pas kanë dohtë kjo sëtë. Këtë informata që apethote për mujën treja, shumica t'yne, por nësë është ashtu, atërë pa qara se dohtë të themi 2-3 fjallë. Së pari, nëse ta djemë, respektivisht qytetarë, kanë kërkuar leje për i kryetarët komunave të mehershëm, deri të këqetani, dhe si kanë dhanë leje, këtyne marri i koftë. Këtyne marri i koftë, e haram buka që hajnë i koftë. E haram vota që kanë marri i koftë. Nëse, për përsëris, ata kanë lypleje, e këta se kanë dhanë. E parë, e dyta, gjamia është një objekt shumë i shajtë, shumë i shtrajtë, shumë i qmuar, shumë i dashur për muslimanët. Gjamia
është pijes e pandashme e identitetit islam dhe të muslimanve. Ndërtimi gjamiave është urdhër i prejmë i të madhët të zatë. Urdhër për Allahot, urdhër për pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam. Sepse musliman duhet të falin gjëman, e gjëmaja nuk falin e për shtëpia, por në gjëmija. Sepse duhet të falin pas kohët namaz, sepse duhet të falin bajramin, taravit, duhet të mësojnë fëmijët e vetë, dhe shumë që ka tjetër që ka bëhet në gjëmi, për din dhe për dynja. Fati muslimanve ka qeni lidhur me gjamië dhe vazhdojnë tjetë, që kur erdi pejgamberi në Medinë sallallahu aleyhi wa sallam, dhe ndërtaj gjamin e bekuar, madje para se me ndërtu shtëpin e vetë, apo vend qëndrimin e ti për vete, në herë gjamin. Dhe kur më, nuk është shkëput lidhja mes muslimanëve dhe mes gjamiave. Mos të harrojmë se muslimanët, edhe pse kanë shkuar për diasporë, në të gjitha shtetet evropiane, për të Atlantikut, në Kanada, në Amerikë, nga anë e lindjes në Australi, në Zelandë, në Fiji, për të Zelandës një dhe se vogël, ka kanë shkuar, e kanë bartë me vete, kitë pjesë identitetit e tyre islam, të kanë ndërtuar gjamia. Ndaj, sa gjamia kënë katër anë të botës, se rezultat i kësaj qatësika me lartë. Nuk ndahet muslimani për gjamis, nuk mund është me nda. Shteti i mirë, komune e mirë, duhet jo vetëm që me avalen, për duhet me inicu. Duhet me inicu këtë qështje në përmjet drejtaratit për katës. Sepse të komuna ka drejtarate, drejtori. Drejtoria për dërtime atje, për sport atje, për kultur atje, për kudion, për arsime kështu më radhë, për shëndet e tjirë, drejtoria për katëse, duhet e nicej. Gjamin. Ju t'i obligoj. Ta nicej gjamin në satajnë që qana e gjymasha si punë e shkollës. Si punë e shkollës. As një milimetr, as një gram, nuk është shkolla me vleshme se sa gjamia. As një. As një gilam, as një gram, as një miligram. Nuk është shkolla më e vleshme se sa gjamia. Gjamia mundet me qenë shkollë. Shkolla zakonisht nuk është gjami. A gjamia mundet me qenë dhe shkollë. Dhe gjamiat kanë qenë shkolla vitet e 90-ta. Kur sërbi okupatori a mbylli shkollat, qëfar dodhe? Se në për gjamia. Gjamia i bënë atubimet politike që këshën bëjnë me qështjën e vatanit. Shteti i mirë pra, u a inicën vetë. Dhe zhjithë dhe këmat me që për tyne, dhe të ju njerë, që këne vëj për gjami. Nëse s'keni tokë, të këshyrum ne ku kemë dikën tokë, që mujna me ba? Që mujna me ba? Ne shumë pare s'kemi dhonë. Apo s'kemi pare heq me dhonë. S'kem fund, por moralisht dhe nga ana administrative veç marrë në jo. Sepse shteti jon, qoftë lokal, qoftë nivel qendror, a dënë me i odhëzu, me i drejtu, me i eduku këtë popull dhe me i tranu, a dënë me i degeneru. Nëse shteti dhe me i degeneru e me i tranu, miletin, që ta në mëse pasë të më shkatëru shteti, që shteti në majë njerëzit,
e njerëzit e drogerat, e të shmendur, e shizofren, po e majnë shtetit njerëzit e edukon, të kulturon, të cilet e duan Zotin, e dojnë vatanin, e dojnë poplin, e dojnë shëqerin. A nuk është gjamia shtëpi edukuse? Nëse shtetit thët, ne jem lehek dhe s'kem pun me namazën, e dim në që je lehek, mos këta se nuk jem të thonë që je muslimanti, mos e të të pra pun, na dim që je lehek, por ti e përgjecë për popullin tënë, dhe ty do të për interesu segment e elementi tjetër, e që është edukimit, e që është luftimit dukurive negative në shoqëri, e që është rruqja unitetit mes komunitetit tënë, qatë lokacion. Krejt këtu i bënë hoxha dhe gjemate gjamia. Ta ne i bojmë. Pra, nëse nuk e interesu me avancu shqiptarët e tu për nga ana e adhërimit e badetit e mikrave, shamijave, tjere, ti që e shtetë i mirëfil nëse ki sinceritet ndaj vatanit tënë, ndaj popullit tënë, ndaj komunës tënë, do të me interesu me avancu e popullin tënë një të fusha që të kthehet ty. Arsimi, edukimi, luftimi krimeve e tjere tjere. Andaj, marrë komuna, pas ka bo tërpë që ka shku, komuna dhe të një dha lejë njerëzve. Komuna dhe të kërku falë me thënë a thënë që kënë avanu lejë në vërti që këni lypjo, na këja kënë avanu, po mund me thënë prit një pak, pra, dhere sa që të letra, se tash në kërra mena ka dalë gjumi, ose me herët se këni plëcu letra, tash këni plëcu, me lejën falë një dhe këtyne, nëse se kam plëcu ndo një kërkesë në letër, plëcu një letra birni, në lejën, jepëm, zotë, mëse dhash më rëzë gjaminjëna. Njeri që lërëzën gjamin, njeri që lërëzën gjamin, a i njeri të zotë në ka që emësyn. Allahu i madhëruar ka thonë, wa men adhlemu mimmen mena mesajid Allahi, e judh kërë fi hesmuhu, wasa fi kharabiha, a ka më zullum qarë, a ka më kriminel, këshërën kuptim, këshërën, a ka më zullumqar, a ka më kriminel, krimat madhë që bënë dikush, sësa a i cili i pëngën gjamiat, më përmen emni zotit në to, i mbyllë gjamiat, ke këthetit disa haqëllarve, ke këthetit disa gjematit, të cilit i mbyllën gjamin, nuk e linë gjematit më falë namazin. Po, këtë të bërshin pjesë e parë, sepse për mbyllë gjamin, nuk pjavlen fshatarve me falë namazin. Për që marru e mëzejo marru gjamia? Për që asilen djemët me falë namazin gjami? Për qka? A përzojnë gjamin ata? A për këthejnë kështu rëpërëtullojnë? Që përbojnë? E falë namazin dalin. E për që marru gjamia? Pra, a ka më zëllumqar, a ka më krim, sësa aj i cili i pëngën gjamiat, mu përmen emni Zotit dhe vëse afi kharabiha dhe i prishatu. Aji që i pengon, i mbyll gjamiat dhe aji cili i prish gjamiat, a ka krim matë ma pëthët Allahu. Kur drejtojtë Zotit për metodës kërartë, në këtë forë nuk të e përgjigjen. Përgjigja kuptojtë, s'ka Zotit jam gjëna matë madhë. Andaj, ata njerët të cilët shkojnë inspektarë pa inspektarë, më rënua gjamin, leti bin, veti ma se minë zonë deka, pasha zotë, s'kanë që alimi shku të zotë. Ja, marja, ja, nuk kina në punë mërë të gjaminja. Nuk jam në inspektarë mërë të gjaminja, në jo t'y. Nëse më rënë gjaminja në bërë dikujna, në shpit dikujna, ndërsa nara, në ledina, kësë për nga kërkosh. Nuk kanë regullë kje punë. Të tha është tuk, atë tuk e së the. Atë tuk e kujna? E kujna është? E na qka jena na? Na qka jem? Për qka jena na? Atë tuk e, asë është e jonja? Asë është e shtetit? E shëqëris? E popullit ton? E që i bje utrin, vetë fjallorin që ka thonë popullit para, utrin është a e punë. Utrin. Pse më se marrua të gjamin,
shkollën, qerdhen, ndo një mbëllon, qatë ka nevoj komuniteti. Ata e zjedhin, ata e di prioritetet, ata e din. Nëse ka në gjami, nuk i bojnë 4-5, s'ka nevoj, por shkollë. Pa ka në shkollën e bojnë, për në ikin zanë, për në ikin jetën për evropejtë, se shkollat thotë, s'po dy maru që në shkollat mo, se është shkolla. Po ishte pitë kulturës, po një mbalant vogët për që atë, po një pohës për që atë me maru, këtën atë kë. Se s'ma rënë tokë shtetit këto. E toka prona private dalën. Nëse onë edhe ti shkojnë e mërojnë në tokë të atëkës, atëherë dhe të aprishaj. Thëtë jëzat njëse, më qëtë tanë që janë privatisat, me ndërtu të shtetit, atëherë smetë kur një shtetit. Ja, ti ki tokën tanë private. Ose kërë që sënë me shqitë, ti e blinë. Dash me blinë. Sepse kemë dësa ligje, të cilat duhet të përmbahemi. Dërsa kërë është objekt kolektiv, shoqëror, është ndo një i sjellëse, është ndo një mbalante, objekt shëqërojë për të mirën komunitetit, e për qëka është atë këja, për qëka është komuna, për qëka është shteti. Marë i koftë. Të bëjnë Zotit, i stikëfarë, të bëjnë veti masë, të bëjnë i stikëfarë, të kërkojnë falje, jenë mujtë e shajtë, jenë mujtë më dhej. Mujtë më dhej, mujtë shajtë, e mujtë haqët, me shku me marë policine, me të merru njerëzit e rana ke punë. Këta më ka mujtë me bërë miloshi, më në bënë miloshi këta. Policia tina, më në bëjnë, pa nuk bënë me bërë bejtë tonë, lazët e tonë, ata që ne këna vëtuë. Ata do me bërë të kodër tënë. Kërë gjë më së pashkallan për para, më rënjë këti lukumë dhe që e njëzë e shehe, të sekretarë komune, ose përfatësusë e vetë. Shkë shehe njerëzët, thuj, këni njësë një shtepi, po, për haju koftë. Por, rënjë dhe letra me në reqë, rënjë është, i të shpejtë në reqë, shonë shpejtë në reqë me letra ta. Po, për në reqë me shpejtë në letra, sepse jone është, në këta shliru të është, i kemi shliru këto. E kemi shliru në këtë vend dhe bashkë do të me gëzu këta na, me emër Zotit. E gjamia për herë i koftë. Kështu që e gjami ka më maru për dire sanis, me emër të Allahot, a i pa maru së banën. Por dikush karitet e dikush ngëritet. Sikur se gjamia në, i thejnë me të rënë kanalë, po ka dikon ku më harru 2012, nuk e di më herët pak, o ka nisë. A të matëni, po? Jo, të matërin më herët, kemë më tërni këto, të shku, të dalë bi Prishtinë në altë atje. Edhe atje konë bo, bërlëgë konë bo krejtë. Bërlëgë konë bo krejtë. E me gjikate, pa gjikate, më në tonë, më në kitanë, më në dikur fundë edhe në leje. Pse? Sepse i pengën gjamia, dikur nuk dhe me pa gjaminë. E mirë, të nuk dhe me pa gjaminë, të mënoj që për vetat për tjertë. Po të mësëkë që gjami, kur kështë të gjami, ja këthe kërytë kështo, ja mësëkë qërë. Mësëkë qërë gjami. Po mësëkë qërë. E këta tjertë, ata a kanë drejtë në pa gjami, a s'kanë. Gjema një lagën krejtë të Evropën, në vesh një lagën, krejtë Evropën, që është brenda infrastrukturës, e në Evropës ka lagën për infrastrukturë, që nuk është pjesë asaj lagën edhe vendë për një faltore. Respektivisht për kishë, gjeje dhe kënë Evropë, e gjeje. Kështë që komuna vetë është dashtë, komuna dohet vetë, dhe gjdo lagje, që ka bëhet e rejnë Kosovë, në Prishtinë, qëtetë, për dhe qëtë tjera, do të me kanë pjesë sajnë në gjamija të më marru. Komuna së të marronë, se s'ka fënd për gjami, por venën e lenë. Marronë e ju, dashtë marru, mas dashtë e lenë. Zotë i drejtojë të zoftë këta inspektorët komunës, e atyne Allahu i forcoftë, i ndihmoftë, atyne fshatare që janë përpjekra, që kam lidhë para, ta sigurisht kam lidhë para për këtë, kam lidhë fanë, e më dhe është marën,
inshallah taala Allahu walesa me marua xhamia rabbi sa mash pejt sa event ka pas nevoj per xhami qe 20 jo mune 20 vite po them 24 vite pe luftes se knej se per ndrysh ai event aty ka pas xhami ka pas nevoj per xhami qe 100 vjet qe 100 vjet ka pas nevoj per xhami mira banor nuk kan xhami s'kan xhami Leftoj, kemi na disa minuta dhe në përfundim të emisionit, po e lexojmë pyetjet me shkrim që na kanë arrit. Regjia na bën të ditur se kemi një telefonat, e pranojmë pa humbur kohë. Selam aleikum. Selam. Ju lutem ja ndalni zëmin televizorit. Po. Selam aleikum. Aleikum selam, urdhërani. Deshta me bën një pyetje hoxhës, e kena vërës një dorë, sëm kena me martu djogin. E na jena njerë që falim këtë me namazë me kështu, po djali po ka qenë mi marë të panat në dilën kur të mire të nusja, normal e kina burat veç, grot veç, si traditat këty në herë që shem ka në dashmet. Ama na, one dhe burës të lejuj, na mi marë muzikë të panat si sene, po dojna me, me njëve prej hoqës, se dhe aje është e ndëgju me këqyrë qapithet, qyshtek. Qartë hoqë? Në regull, falim dhe i shumë. A është e ndalume, a jo. Në regull, do të marrë shpërgjigjen nga hoxha. Selam aleikum. Aleikum selam. Aleikum selam. Hëllëm jo është, elhamdullat, që ka bërë djale për martes. Inshallah, Zotë, i bënë rahat më atë nukëse. Rëbë i hajrit, i bërë qëtë shumë. Sepse, shumë e nukësja. Shumë e nusja. Kur të vjen, e bjen bereqet, vjen me bereqet. E ka nusja që ta hupen që atë bereqet që e ki, ta hupen. Runë në zëtë këtë zaman veç anë ti, por ka dhe shumë nusja që të bin bereqet. Jenë bereqetshme. Inshallah, nusja ju që lënë bereqetshme. E Allahu, o falë vlatë të hajrit, një për mesa, pasarës të hajrit. Se përket të panave, më ngu mu djallit, të panat i merë, për atë surlen, a i thënë surle sajna, nuk e merë. Qaj është ndaluar, nërse të pani ma dhe të labuki vogël, janë të lejuara. Edhe defet pa ato gjampare që thënë gjuhën Shqipe, nuk e di gjuhën letrare. Ka një shprejhën gjuhën letrare, po në dialektin të në Kosovë e thejmë të si gjampare. Këto banë. Edhe bindu se edhe kjo është e mirë. Mirë del, nuk del keqë. Sa për me valzu njërës ka pak, është ta mamë. Me valzu djemë, me bu një zhurëm dhe me valzu djemë të rria të, kur që kemë marë nusën, ose kur dhe nusëja, ose gjatë kohës, para se më marë buke, pas buke, atë kanë menajt gata aty. Pra, i parasit i merë, por i thua, ty në surrës, ty nuk i që ka marë. Të në vjenë të pani, një apo dë, të rabuka një apo dë, sa dush, pa dhe ndë një defle se i bjenë dikush, por më kanë pa gjemë pare, në rejkull është. Dhe në këtë folim bërë bashkë, edhe mes, një fellej, ta quaj muzika, shtu melodije, të mirë, për në antitëra të lejuar halal. Darës me në islame, për prapë me në lej melodije. Selam aleikum, jetoj në Gjermani dhe punoj thët në Ark në një dyqan tekstile. Thot atë shiten edhe pajisje për shtëpi, mirë po afer Arkës janë disa bombone, Haribo, quhen, të cilat e ka një përqinje të vogël gjelatine deri. A kam haram punën këtë, apo jo? Jese kja haram. Ja se ki haram punat. Ja se ki haram punë. Për kësë pari, a i farë gjelatine, përbërje gjelatines në ata bombona, ato s'ke nevoj me hangër, sepse së është nevoj. Punë qefë është ajo, nuk ka nevoj, nuk ka ilaqë. Nuk ka ilaqë, punë qefë. Për ndryshe, po t'ishte i laqë, s'ka dërtë, pëse është për gjelatinës e derët, sepse
tjetërsohet. Tjetërsohet nga një substancë në një substancë tjetër. Andaj ai nuk është tashmë në dytë. S'ka fare problem që punon atë. Po. E çfarë pyetja rrallë sot hoxh? Çfarë është problemi ka një njeri që akuzohet thot për moral thot pa drejt. Me dhënë tjetër çfarë dënimi kanë ata që akuzojnë tjetrin? Për çdo shpifje, për çdo akuzë, për çdo padrejtësi në përgjithësi që i bëhet personit padrejtësisht, këve që ngritet e Zotit, të marrën tjerë gjënahat. Se për shambull për gojimi gibeti. Tash, nëse njerëz të azame ne jemi në të qëto, dhe dikosh flet për ne në distancë atje, s'le në gjopë a shkretu. Që për bojnë ana? Që për bojnë ana? Në këtë rast, a i përpas që ka gjuna, që na përgojën, një të nko edhe në e mërë gjunahot njëve. Dhe më thonë, ne ima ta që vitë përfitojmë, së pastrojmë. Për ata se left partë i metit, si Hasan Basriu dhe të tjertë, kur kanë dëgjuar, se dikush për fletkesh për ta, ata që kanë thonë, ka thonë, kjo është hedije dhe ratë, ku tepi njëzë, për e më kërku heqë. Për e më kërku heqë. Pra është një ndimë që ta bëjë njëzë, për e më lypë. Se kanë ndihë matë mirë, se sa me të marë dëkoj gjënahat, e ty është la, që të letohen, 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 tonë të marë gjënahat, dikush një, dikush një, dikush një, dikush një, dikush një, dikush një, nga kja, robin e du të më bërëngosë fartë, që ka e thejnë të tjertë. Për pas kësaj, që së pasërë për gjënahëve, ingritë Zotin dërinë që naltë. Ingritë Allahu naltë. Ingritë të robin. Andaj, nëse i pastërt, mirë i dy vetë vetën e vetë, më së bërëngosë shumë që ka thejnë njerëzë. Nga se që është edhe njohër në popullë, fjallët e njerëzëve nuk përfundojnë, nuk hargjohen. Së nalën, s'ka kështë i nalën. Nuk ka njëri në botë që dikush për të nuk fletë. Resulullah ka qena e salasën njëzë kanë folë për te. Në të kohë, po është dojnë, se dhe kësa ditë flasën për te. E kështë jam rëte që mos flasën njërësit. Flasën njërësit. Akuzën marale është arante, nuk diskutohet, është një dhune fort, përse një fort psiqik, dhune madhe psiqike, nuk diskutohet, ata të cilët e akuzojnë personin, ma shkolla për femën, se ka bërë imoralitet, zina. Ata, për flasë me shëriat, nëse nuk e sjellin katër dëshmitar, ata meritojnë dëshkim 80 shkëpij. 80 shkëpij. Dhe të zotë janë fasik, të preshtë, gjenaqarë. Dhe aty nësi pranove dëshmija. Dhe kërë dalën për azot e punë t'i kanë shumë keqë. Pra është për gjenahëve të më dha, me akuzue, motra për vlaun, burra për grun, për imoralitet. Ma djeveq me shprej, dhe t'i tutë Zotit. Dhe t'i tutë Allahu. Allahu në arrujt, ja rabi, po. Allahu së blethosh për mundet në përkohën që përhen danë me neve, të ndërrua shikohës kërës fundi këti emisioni, ne mirë se do të takohemi në emisionet arshme. Zoti ruajt, o selamu alikum.